Jeni duke ndjekur drejt për së drejti ABC Live në këtë pjesë të tretë ditë fundit, më është bashkuar në studio gazetari investigativ Artan Hoxha. Tani përshëndetje dhe mirë se vjen. Po, përshëndetje. Me sa kemi parë nga rrjetet sociale të paktën, që ke qenë aktiv këto ditë të fundit, vjen nga një udhëtim në Dubai prej disa ditësh, edhe nga sa për ta lidhur pak çështjen e Dubai që njihet si parajsa tashmë për personat ndoshta kanë probleme me drejtsinë shqiptare dhe për çështjen e marrëveshjes që ne nuk e kemi me Dubai për çështjen e ekstradimit, një pjesë e mirë për tyre ndodhen atje, nisur edhe nga postimet në rrjetet sociale, ku ti vë fokusin tek ngjarjet që mundodhin në Shqipëri, ku thua për të marrë vesh se çfarë ndodh në Shqipëri, duhet pyesim peshkaqenët cilë ndodhen në Dubai. Në fakt, nuk se kam qenë shumë aktiv, me thënë të drejtën, me kaq shumë zhvillime sa kishte atje, por për të mbyllur një trekëndësh të plot të mënyrës se si funksionon krimi organizuar shqiptar, i cili tashmë në Shqipëri ka thjesht vetëm origjinën. Si treg ka Bashkimi Evropian dhe gjatë këtij viti më zgdash të lëvizin disa vende të Bashkimit Evropian përfshirë Belgjik, Holland, Spanjë, ku janë vendet kryesore të aktivitetit dhe të zbarkimit të kryesisht të drogave të forta që vijnë nga Amerika Latine. Pastaj gjatë muajit kaluar ishte në shtator që kemi bërë publike edhe këtu ishën në Kolumbi, Ekuador dhe Panama në lidhje me kontinentin tjetër nga ku nisen nga rkesat e kokainës dhe për të takuar ati ata që quen emisar apo konsujt në thonjza të krimit organizuar shqiptar, pra ata bëjnë tërgesat, këta në Europë bëjnë pritjen dhe bëjnë shpërndarjen dhe ndërko drejtusit ose bosët e grupeve të krimit organizuar shqiptar që ndrojnë në një kontinent tjetër. Pra që ndrojnë në kontinentin aziatik, në sak në gadisën arabik, që është gjusë më Afrikë dhe gjusë më Azi, që është pika ndarëse me disë të dyja kontinenteve. Pra, më rastisit të takoj personajet të cilët dikur ne identifikoni me rrugët apo rrugicat e Tiranës. Dhe sot, që dytërisht, ata janë një nivel të tjil që kanë aktivitet të shtëri në tre kontinente. Dhe duket e frikshme për masat të cilët edhe kanë arritur sot, dhe kjo është gjëja që unë duhet të kryoj një bindje të plot dhe të merje të bëjnë një pasqyrë të plot asaj që farë ndodhë në teren, duke mos u përqendruar më informacionin që japin agjensit tonë të zbatimit ligjit, dhe sigurisht tashmë në bas edhe qëndrimit në Dubai, kontakteve që pata aty, kam kryoj një mozaik të plot, që kam dhe unë plotësuan dhe gurët e fundit, të cilët dëshmojnë që pse ne nuk kemi rezultate me këtë nivel të krimit organizuar dhe për fatë keq me atë strukturë që kanë ata sot, organizimi, me atë mënyrë drejtimi që ata i kanë ndërtuar strukturat e tyre dhe me atë fuqi ekonomike që ata kanë sot, shumë e vështirë, për mos të ne pa mundur me resurset që ka sot Shqipëria, me vullnetin politik për të luftuar krimin organizuar, me mundësit reale që kanë në agjensit tonë zbatimit ligjit, përfshirë këtu edhe krimin e prokurorisë speciale Spakut, shumë e vështirë që ne të mund të mposhtim organizatat të tila. Unë shpeshere kam thënë vitet e fundit që ato kanë budget më të madhë se Ministri e Brëndshme, por seriozisht ato kanë një budget të frikshëm dhe të jashtëzakonshëm. Dhe kur them ne, autoritetet shqiptare, duhet të bëjnë një strategji krejt ndryshe nga e që po ndjekin dhe rritani, duhet kënë një mëndësi tjetër, duhet kënë një strategji tjetër, duhet kryojnë struktura krejtësisht të reja, dhe duhet kemi një bashkëpunim perfekt me vendet partnere nëse ne duam të kemi rezultate për të goditur organizatat të tila kriminale të cilat kanë aktivitet të fuqishëm, të ndjeshëm në tre kontinente, të cilat levizin tashmë jo kilogram, por levizin tonelata dhe tonelata kokaine, të cilat cilin dhjetra dhe qindra milion euro të ardhura, të cilat e fuqizojnë krimin organizuar, dhe ne tashmë në Shqipëri, her pasere, mbledhim vetëm pasojat e fuqis ekonomike të këti krimin organizuar. Pra, atentatet që nuk zbuluan në Shqipëri, atentatet tipike mafioze, janë atentatet të cilat porositen, të cilat urdhërohen, dhe të cilat organizohen nga strukturat të tila, ka që të
të precizuara. Pra, është me të vërtet, është panorama dhe ajo informacioni që marrë aty më trishton së tepërmi. Kthehemi te pyetja. Çfarë janë Emiratet e Bashkuara sot dhe më sa më tepër Dubai? Emiratet e Bashkuara janë një shtet i përbërë nga 7 Emirate, dhe të 7 Emiratet të Bashkuara kanë krijuar shtetin e Emirateve të Bashkuara. Çdo Emirat, ose çdo po përdor një term administrativ i përdorur në Shqipëri, një Emirat po e përdor prevalon me një qark në Shqipëri. Çdo Emirat ka ligjet e shtetërore, por ka dhe ligjet e brendshme të Emiratit. Abu Dhabi, ku është dhe kryeqyteti i Emirateve të Bashkuara, ka ligjin e shtetit, ka dhe ligjin e Emiratit vetë. Dubai, i cili është një Emirat më vete, ka një ligj tjetër. Pra, ka ligjin shtetëror, por ka dhe ligjin e Emiratit vetë. Dhe Dubai, sot, është kthyer jo vetëm për shqiptarët. Është një problem botëror. Në çdo raport ndërkombëtar të agjensive më serioze në botë të luftës kundër krimit organizuar, sot Dubai ekziston dhe figuron si parajsa e kriminelve, parajsa e bosve të krimit dhe parajsa e politikanve apo zyrtarve të korruptuar nga e gjithë bota. Atje nuk janë vetëm shqiptarët. Shqiptarët kanë vajtur atje mbasi Dubai u bë një parajsë. Dhe pse është një parajsë? Emirati i Dubait, jo Emiratet në mbrisi, po Emirati i Dubait. Sepse Emirati i Dubait ka krijuar një parajsë së pari penale. Nga Dubai është ekstraduar vetëm një nga bosët e kamorës italiane gjatë fillimit të vitit, Rafaelo, dhe askush tjetër. Dhe ai u ekstradua në një marrëveshje që antimafia italiane bëri me qeverinë e Emiratit të Bashkuar dhe me vetë Rafaelo. Pra në asnjë rast tjetër, asnjë shtet tjetër, sado i fuqishëm, nuk ka mundur, jo nuk ka marrëveshje, nuk ka mundur të ekstradoj nga Emirati Dubai, saktësisht, nga Emirati Dubai, askën përveç Rafaelos. Unë di që Belgjika gjatë këtij viti në shkroi një marrëveshje, por nuk ka arritur ta zbatojë dot. Disa nga personazhet që janë narkotrafikantë më të mëdhenj në Europë, Maroken, të cilët ndodhen atje, që janë me shtetësi belge, nuk është bërë mundur të ekstradohen nga Belgjika. Disa prej tyre i pash vetë, i takova vetë në, sepse kisha dëgjuar për ta në Belgjik, kisha dëgjuar për bashkëpunimin e tyre me shqiptarët dhe i gjeta po me shqiptarët në Dubai. Pra, Dubai janë një parajs penale, sepse Emirati nuk të ekstradon. Së pari, nuk do të di se çfarë ke bërë ti nga vendi ku vjen. Nuk do të di nga i ke gjetur këtë paratë. Nuk të pyet si ke fituar ti ato para. Por të jep ty të gjithë mundësinë që paratë që ti ke, ti investosh. Pavarësisht se si ke fituar, ti investosh kundrejt rregullave që ka Emirati i Dubait. Pra ti mund të investosh lirisht aty, të gjitha paratë që i fiton në çdo cep të botës, pa i dhënë llogari askujt si ke fituar. Por ti do të zbatosh vetëm rregullat që ka Emirati. Emirati i Dubait nuk të jep dhe Emiratet e Bashkuara në përgjithësi nuk të japin shtetësi, nuk e kanë dhënë askujt. Sot Emiratet e Bashkuara janë një vend që ka një popullsi diku te 10 milionë banor dhe nga këta 10 milionë banor vetëm 1 milion e gjys janë vendas që kanë shtetësinë e Emirateve të Bashkuara. 8 milionë e gjys të tjerë janë emigrantë nga gjithë bota. Janë këta që të shumë personazhet e botës krimit, të botës politike, të showbizit, mund të kesh aktorë më të famshëm atje, mund të kesh artist, hyje të showbizit, futbollist, sportist, janë aty. Që kanë krijuar biznes aty, që kanë blerë vila aty, që kanë blerë resorte aty, që kanë investuar aty. Pra, Dubai nuk ka asgjë përveç detit dhe shkretirës, është asgjë. Nuk ka asgjë tjetër. Dhe për ta bërë atë vend të jetueshëm, atraktiv, i cili para 40 vjetësh ka qenë një shkretirë e vërtet, ishte gjetur kjo mënyrë. Dhe aty është mbledhur paraja gjithë botës. Në qoftë se Emirati i Abu Dhabit ka naft, Emirati i Dubait nuk ka as naft. Nuk ka as naft. Pra është një gjë e krijuar nga dora e njeriu. Qellgërvishtin më të mëdhenj sot në botë janë aty. 25% e gjithë vinçave që janë në botë, sot janë në Dubai, sepse po ndërtoi aq shumë. Sa ajri i atij ishte 4 herë më i ndotur se në Europë. Vetëm prej ndërtimeve që bëj aty, përveç pjesës që ka shkretira në njërën anë dhe lagështira që ofron gjiri persik apo deti arabik në krahun tjetër, por Dubai është një parajsë së pari penale. Sigurisht që Dubai ka ligje shumë të forta. Dhe çfarë ka ofruar tjetër? Nëse ti shkel një nga ligjet vendase, dënimet janë shumë të rrepta. Dhe këta e dinin të gjithë.
Pa preshtim. Kur flasim për ligje të rrepta, për çfarë pjesë? Do të thonë dënimi të arrestoshe më njëherë dhe i nështroshe ligjit dhe ata kanë dënimi. Po shkelje çfarë? Dhe ata kanë dënimi me vdekje. Do të filluar që nga aktet korruptive, pastaj të trafikut të drogës. Shiko, vetëm 3 muaj më parë ishte ekzekutuar një femër sepse ishte kapur me gjysmë kilogrami heroin. Në asnjë vend të botës ajo nuk do ekzekutohej. U ekzekutua. Pra, atje të kapshe, qofte me sasi minimale të narkotikve, dënimet ishin shumë të rrepta. Në qofte ti kapshe me sasi që kalonin 100 gram, atyre ti rrezikoje, në bazë edhe të rasteve të mëparshme mund kishe, rrezikoje deri dënimet maksimale. Dhe ishe shumë e vështirë, sepse në vetvete Emiratet nuk janë një vend demokratik. E para kjo. E dyta, aftësia tjetër që i ka dhënë Dubai të NAM, është fakti që Dubai, pra përveç se parajsës penale, që nuk të ekstradon, të garancis maksimale, që ty nuk të ndodhë asgjë, ti nuk lëviz do t'i armatosu, ti mund t'ish me eskorta, ti me mjetet blinduara, mjetet fjales fundit, sepse kështu lëvizin, nuk kështu gjitha dhe shqiptarët, mjetet që shkonin nga 200.000 deri në 800.000 euro, dhe këto ishë në masë të përhapura, dhe në Dubai ti mjafton që të merë një investim, të merë një, të lidhë një kontrat qeraj dhe të bëjë një blerje të tilë, dhe ti automatikisht përfitoj e lene qëndrimi dhe mund të qëndroj aty sa të duosh. Por, pa shkelu ligjet, një dhe dyta ti nuk përfiton shtetësi. Dhe këto nuk e përfiton të askush. Vetëm e lejë qëndrimi. Jo vetëm shqiptarët, askush tjetër. Pra, ti kishtë të drejt, të investojet, bëje qëfar të doje aty, pra, duke mos shkelu ligjet, duke mos shkeluar probleme. Pra, përveç se është një parajs penale, është një parajs fiskale, që kjo i ka joshur gjithë paran e pisët nga çdo cepi botës të shkojnë në Dubai, dhe prandaj aty janë ato gradacile dhe është ai nivel. Një apartament në zonat normale, para, pra gjatë vitit kaluar, kishe qënë diku tek 100.000 dolar në vit, që raja tani kishe shkuar 250.000. Pra imaginoni për çfarë nivele jetese bëhet. Jemi duke folur. Dhe flasim për një vend që importonte çdo gjë, nuk prodhonte absolutisht asnjë gjë. Të gjitha produktet që servireshin aty ishin të importuar, vinin me avion ose vinin rrugë detare, ato që duronin më gjatë. Çdo produkt vinte nga diku. Perimet, frutat, mishi, zarzavatet, çdo gjë vinte nga diku. Pra ishte një vend, thashë që përveç gradacelave dhe këtyre edhe kësaj parasi që ka krijuar, s'kishte asgjë tjetër. Duke joshur paran nga çdo cepi botës dhe duke joshur turistët tashmë, aty ishte bërë një epiqendër e investimeve të parasë së pisët, e cila më përpara është investuar në parasat fiskale të krijuara në Oqeanin Indian, në Karaibe, në Londër, në Maltë, sot, apo në Qipro, sot është Dubai epiqendra botërore e ku është përqendruar kjo lloj paraje dhe aty janë investuar miliarda dhe miliarda të tëra. Sigurisht që njerëzit që janë aty e kanë dhe pasigurinë se çfarë do ndodhë me ta. Dhe sa gjatë do vazhdoj Dubai, sepse unë eksperiencën e Dubait ose më saktë atë çfarë po bën Dubai sot e pash në Panama City. Panama City ka qenë Dubai i viteve 70-80. Vendi ku investoheshin parat e karteleve të kokainës, karteleve kolumbiane dhe meksikane, deri në vitin 1993 kur Shtetet Bashkuara të Amerikës vendosën të ekstradonin presidentin Noriega, dhe nga i moment parate që ndodheshin në bankat e Panamas u sekuestruan dhe krimi organizuar pati humbje kolosale dhe nga e kohë Panama City i ka ngelur vetëm gradacelat, sigurisht është një vend më i stabilizuar sot, por nuk ka më shkëlqimin që ka patur në vitet 70-80. Dhe thashë i ka ngelur gradacelat. Sigurisht gradacelat e për shkak të teknologjisë asaj kohe të Panama City-t janë më të holla, si struktura janë goxha të larta, por janë më të holla, janë po ashtu në breg të oqeanit paqësor, ngjan shumë me Dubai në strukturë, por Dubai është si them, është brendi më modern, më i sofistikuar. Dhe pyetja që lindte, jo vetëm atje, por që është në gjithë botën sot, modern është sa do të zgjasi Dubai të jetë një parajsë e tillë penale, fiskale dhe sigurie. Sigurie sepse ti nuk mund të prekësh çdo kriminal i botës, ose çdo trafikant, ose çdo i korruptuar mund të jetojë në Dubai, të ketë arsimin më të mirë për fëmijët e vet, mund të investojë në biznese, atje me garancinë maksimale që nuk do t'i ndodhë asgjë. Dhe atje nuk ndodhë asgjë. Për herë të parë unë kam parë grupe shqiptarësh që në Shqipëri mund të kenë luftuar me vite të tëra, mund të kenë shkaktuar njëri tjetrit 10 viktima,
që atje mund të ndodhesh edhe të njëjtën, jo në të njëjtën lagje, por edhe në njërin lokal. Dhe nuk do të thashë. Dhe s'mund të bënin dot asgjë njëri tjetrin. Thjesht nuk flisin me njëri tjetrin dhe shikonin punën e tyre. Do thon, këtu mund të jenë kundërshtar, rival. Jo mund të jenë, ata kundërshtar janë dhe atje. Dhe luftën nga atje e bëjnë këtu, po atje nuk bënin dot asnjë gjë, zero. Çdo gjë që mund të bëjë atje të kthejnë në dëmin tënd. Pra ai shpreha tipike që përdoret në Shqipëri, që para se të drejtosh armën tjetrit, kthej nga vetja, atje kjo shprehje gjendet zbatim. Pra ti mund të gjehen në njëtim lokal, pjestar të grupeve që kanë luftuar me vite të tëra dhe që kanë luft me njëri tjetë në Shqipëri, pa ti s'bëndin dotacija. Dhe vjen të pjesa që në interesonë. Vjen dotacija për t'i bërë keqë njëri tjetë? Po siguri, jo keqë, nga mund të debatoni me njëri tjetërin se të rrishin vëmëndjen. Nuk ka paqe atje, nuk mund të bëhet dot paqe, se është vështirë, por po them, atje sigurisht tentative për alianca, për intriga, e për intriga, sepse atje s'ke ç'a bën tjetër. Atje do rrish në ajër të kondicionuar, do të ishin plazhe, temperaturat janë shumë të larta. Atje s'kishe mundësi tjetër. Çfarë të bën përgjithsisht, domethënë meqense ai ke shkelur vetë të terren shqiptarët kur flasim, momentin që janë këtu personat kërkuar apo të përfshirë në organizata kriminale, marrin familjet, jetojnë, ndërtojnë jetesën atje nga. Një pjesë e mirë e tyre kishin dhe familjet aty, ishin të vendosur me familjet e tyre aty, madje kishin sjell pothuajse trungun aty. Trungun familjar. I kishin vendosur aty, kishin kryuar biznese të qëndrushme, jo thjesht biznese, për të justifikuar paratë që vinin. Por biznese të qëndrushme. Biznese shumë të mëdha. E çfarë biznese? Dhe do t'i shpjegoj një nga një. Shqipëria, se kam dëgjuar në parlament edhe më vjen për të qeshur kur e dëgjoj, kur i kërkohet autoritetet tona, kryeministri i Shqipërisë gjatë kohës shërbimi atje, erdhi atje. Ditën e mos gaboj ditën e hënës së martë ka qenë atje. Dhe foli me emirin e Emirateve në Abu Dhabi në lidhje edhe me turizmin. Po unë nuk kam parë nga Emiratet vinë turistë në Shqipëri. Por nga Shqipëria janë dy linja që lëvizin çdo ditë, është edhe Vizeri, edhe Fly Dubai, që çojnë nga Shqipëria në Emiratet Bashkuara turistë. Çojnë pikërisht këta se janë shtuar kaq shumë atje dhe familjarët e tyre dhe vajzat e showbizit, të cilat ishin po atje sepse ata duan një infrastrukturë të tërë mbështetëse mbrapa, pra duan ta shijojnë jetën, kanë mundësi financiare për ta bërë këtë gjë dhe ata kanë thirrur atje të gjithë, për të plotësuar mozaikun e luksit tyre dhe po ashtu shqiptarët që shkojnë që janë kurioz, që e vizitojnë për turizëm, duke shfrytzuar paketa turistike dhe unë një nga ato ndoqja që ishin mundësia më e lirë që mund të shkojë atje. Dhe më erdhi çudi se kryeministri i Shqipërisë atje fliste për turizmin, ndërkohë që Guida që unë kisha atje ishte një mësues nga Sovjan i Korçës, në me që pash dje kryeministrin Korç, një mësues me bashkëshorte mësuese, nuk i dilte rroga në Shqipëri, ishte detyruar, më di kishte lindur dhe i fëmijë të vogël, dhe meqense në fshatin e tij dhe Sovjan ishte fshat i madh, në anë të rrugës kryesore ku shkon për Korç, kopshti dhe çerdhja aty ishte deri në orën 11:30 para ditës dhe ai s'kishte ku të lindte vajzën, ishte detyruar të shkonte me qira në Korç, të çonte edhe nusën që kishte mësuesën në Korç për të mbajtur fëmijën se s'mund të merrte një dado dhe meqense jetesa nuk i dilte me rrogën qesharake që marrin mësuesët në Shqipëri, ai ishte bërë një guid fantastik në Dubai për shqiptarët dhe ai nuk sillte turist nga Dubai edhe pse fliste jashtëzakonisht mirë për Shqipërinë, edhe pse Shqipëria me pasuritë natyrore që ka, është një mrekulli para Dubajit. Pra, ai shoqëronte shqiptarët dhe çonte turist shqiptar nga ky vend i varfër, i çonte pra, në Dubaj. Pra, kemi nga çdo kategori, nga bënte, Shqipëria që shkojnë edhe kanë vendosur jetesën. Pra, një mësues shqiptar që për shkak se nuk i dilte jetesa, kur dëgjoja kryeministin dhe vinë edhe për të qeshur në Korç, sepse ai tha gjithë zonë, gjithë lagje ku jam unë, ishin lagje e madhe, me mbiemër mos gëboj Rakiplari, gjithë lagje ku jam unë ka ikur. Ka ikur sepse nuk e përballojnë dot jetesën dhe duke mos përballuar dot jetesën, shiko, shqiptarë që punonin në Dubaj dhe me baratë e Dubajit, që jo këta të botës krimit. Po shqiptarë që pagonin, që punonin me rrog atje dhe ata me ato para mbanin familje të tjera në tyre në Shqipëri. Tani më thuaj diçka, se kur i referohemi, jo, do mbetemi sërish te Dubaji, po për të ndalur nga pak minutazhin për gjitha çështjet që do të diskutojmë. Emrat e personazheve që janë të lëkuar, ndoshta edhe nga drejtësia, edhe media etj etj dhe nga informacioni që ti ke vet, që i disponon, mund të përmendim këtu cilët janë ata të cilët kanë gjetur stret Dubaj, prej kohësh dhe drejtojnë aktivitetin prej andej? Un kam parë në Dubaj, si them, katalogun me ngjyra të policisë kriminale apo dhe të prokurisë. Pra ato personazhe që këtu edhe nëse kanë ndonjë foto e kanë bardhëzi dhe kanë foto të adoleshencës tyre. S'kan asnjë ngjarje atje.
është personazhi që ne nuk i njohim për fytyrë. Nuk i njohim për fytyrë. Se nuk i njohim se ka ndryshuar me kalimin e viteve apo për shkak ndoshta siç rasti i Vis Martinit që del në një foto tani e çuditën ku është kjo foto, dhe ajo foto është e bërë para 5 vjetësh sepse nuk e njohim për fytyrë, se ai dilte shpesh nëpër qytet, po ishte gjithandej prezent, po nuk guxonte njerit të nxirrte foto. Koha i ka ndryshuar apo operacionet plastike? E para. Jo, nuk ka ndryshuar asgjë. Ata janë ata që kanë qenë. Koha thjesht nuk ka ndryshuar. Nuk ka ndryshuar asgjë. E para kjo, e dyta. Aty janë ata që ne i njohim, ata që ne flasim për ditë, ata që ne i kemi shpallur në kërkim, ata që ne i kemi patur në burg dhe kanë dalë në burqet, ata që janë përballur me sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe kanë mbijetuar, dhe ata të tjerët, të cilët as nuk i njohim, as nuk është folur ndonjëherë për ta, dhe që ata sot luajnë fijet e vërteta të asaj që ndodh në Shqipëri. Por që besojnë në vitet në vijim, sepse diku do ta bëjnë një gabim. Dhe ata dashur pa dashur duhet të ekspozohen. Unë do të merrem vetëm me dy elemente sot, dhe besoj javën tjetër që të kemi edhe më shumë kohë që ti sistemoje gjithë informacionet që kam marrë atje, po them vetëm me rastin e ekstradimeve. Pra, kur dëgjoj që në Parlamentin Shqiptar kërkohet lidhet marrëveshje ekstradimi me Emiratet Bashkuara, më vjen për të qeshur. Nuk e bën, nuk e kanë bërë dot shtete shumë të fuqishme. Nuk kanë marrë dot nga thash Italia ka marrë vetëm Rafaelo, askënd tjetër. Belgjika, Holanda kanë tentuar pa fund, nuk kanë marrë dot askënd. Le pastaj vendet e tjera që nuk kanë arritur dot marrë, jo më të marrin Shqipëria. Dhe vim te pjesa e shqiptarëve të cilët janë në kërkim në Shqipëri, të cilët janë të dënuar ose janë nën hetim për vepra të rënda penale ose për struktura të krimit të organizuar. Të cilët gjenden në Dubai dhe dihet botërisht që ata janë në Dubai. Shqipëria kishte ka tentuar deri tani ta ekstradoj nga Dubai. Të parin ka tentuar të ekstradoj Eldi Dizdare. Nuk ka mundur dot ta ekstradoj as Shqipëria as Itali, as antimafia e Firenzes, antimafia italiane, që e ka patur nën hetim për atë të famshëm kompania Belo, nuk ka arritur dot ta ekstradoj Eldi Dizdare. Është ndaluar nga policia e Emirateve Bashkuara, edhe sot është ndaluar atje, ndodhej në burg, por nuk është ekstraduar, madje në procesin që është ngritur ndaj tij në Itali, në Firenze, çështja ndaj tij është pushuar. Eldi Dizdari për akuzën si një nga koka drejtuese të asaj që njihet si karteli i parë shqiptar, aktualisht është i padënuar, është në një akuzë të pushuar. Pra nuk ka dënim në Itali. Çështja e tij në Itali është pushuar. Sepse ka rezultuar që ai në territorin italian nuk ka kryer asnjë aktivitet të provuar kriminal. Të dhënat që kanë pasur autoritetet italiane kanë qenë jashtë territorit Italisë dhe studio që mbronte Eldi Dizdarin ka provuar në Itali që ai nuk ka kryer asnjë vepër penale në territorin e Republikës Italisë. Dhe në këtë moment gjykata italiane ka pushuar dhe për të kjo gjë ka mbaruar. Shqipëria, pra, nuk e ka ekstraduar dot as Shqipëria për çështjen e vet, as Italia Eldi Dizdarin. Personi i dytë që është tentuar të ekstradohet nga Emiratet Bashkuara është Plaren Dervishaj. Dhe ajo ka qenë një histori shumë interesante, sepse Plaren Dervishaj është ndaluar në aeroportin privat në Dubai, sepse ka qenë duke lëvizur me charter, pasi nuk ka pasur linjë direkte për shkak të situatës së Covidit nga Emiratet drejt Turqisë, dhe ai kishte prenotuar një charter, dhe linja ishte vendosur që të fluturonte nga Dubai në drejtim të Kuwaitit, ku do bënte ndalesë avioni për furnizim dhe nga Kuwaiti, Kuwait City do të fluturonte në drejtim të Stambollit. Për fatin e tij, them për fatin e tij, sepse nëse do të kishte hyrë në territor turk, ai do të ishte arrestuar dhe do të ishte ekstraduar drejt Shqipërisë, sepse ne kemi tashmë një marrëveshje ekstradimi me Turqinë. Plaren Dervishi është ka shkuar në aeroport, ka bërë gjithë procedurën, është bërë gati për të hipur në charter. Charteri ka marrë miratimin për fluturimin, ka marrë lejen e fluturimit, dhe në moment oficeri i kufirit, një oficer tek, i ka dhënë dieni që në adresë të tij ka një urdhër kërkimi. Dhe ai nuk mund të fluturojë. Dhe ky njoftim ishte dhënë nga autoritetet turke. Autoritetet turke ishin njoftuar që ky charter do të shkojë drejt aeroportit të Stambollit, sepse ishte kërkuar leja për të ulur aty, dhe ato kishin thënë që ky person është në kërkim. Dhe autoritetet e Emirateve e kanë ndaluar Plaren Dervishin, kanë thirrur një oficer policie aty, vetëm tek oficeri është bërë. Atje ishte, më kujtoi kohën e komunizmit që nuk të ndiqte policia, vetëm të lajmëronte do vishte orë te dega e punës brendshme, sepse ti s'kishe ku shkoje. Shqipëria ishte një burg i madh. Dhe është shuar në stacionin policor, i është nështruar procedurës atje, ka qëndruar 40 ditë derisa ka ardhur dosja nga Shqipëria për ekstradimin e tij dhe ne kemi tashmë në dosjen që është në SPAK.
Për çështjen e dosja e famshme për vrasin e Klodian Saliut dhe të Vajdin Lames, dhe autoritetet e Emiratëve Bashkuara kanë refuzuar kërkesën e Shqipërisë për të bërë ekstradimin e Plaren Dervishaj, dhe Plaren Dervishaj ishte i lirë, ndodhi i lirë, jetonte i lirë në Emiratet Bashkuara dhe ka qenë nga koha kur dështoi operacionin për arrestimin e tij dhe nuk mund të bëhet ekstradimi i tij. Pra ky është personi i dytë. Personi i tretë i cili është tentuar të ekstradohet nga Emiratet Bashkuara është Florent Çapja, i cili është ndaluar nga policia, për shkak të operacionit që zhvilluan në Shqipëri, ku arrestua këtu dhe mbajmë në gjithë Ardian Çapja, për historit e konflikte në gjajet në Elbasan, vrasit që kanë ndodhur aty. Dhe Florent Çapja është ndaluar, është mbajtë të fillimisht në burg, i është nënshtruar procesit të ekstradimit, dhe në fund autoritetet e Emiratet Bashkuara e kanë liruar, e kanë çuar në detyrim paraqitje, dhe Florent Çapja ndodhe i lirë në Emiratet Bashkuara dhe nuk është ekstraduar në Shqipëri, edhe pse është në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli. Dhe drejtori Interpolit për më tepër është nga Emiratet Bashkuara. Personi i katërt, që ishte tentuar të ekstradohej gjithandej, ishte mos gaboj Mikel apo Keli Kombinati, që njihet me Novkën, po nga Elbasani, i cili ishte ndaluar dy herë edhe për llogaritë Shqipërisë, e cila ka nxjerrur dhe arresti përmes Spakut, erdhi për llogaritë Belgjikës. Në të dyja rastet, autoritetet e Emiratëve Bashkuara e kanë ndaluar, kanë parë dosjen, e kanë të lirë, nuk kanë lejuar ekstradimin. Pra, ne, të katër rastet, prandaj përmenda, ne kemi dështuar katër herë për të ekstraduar këtë persona, edhe pse ne i kemi në kërkim ndërkombëtar, dhe jo vetëm ne, po ka dështuar edhe Italia për të marrë ata, edhe Belgjika për të marrë ata. Pra, kanë dështuar dhe vende shumë të forta se ne. Dhe më të organizuar se ne. Gjë që do thotë që ne nuk kemi mundësi të ekstradojmë atë. Dhe prandaj Dubai është këtu në paradis. Aty ndodhen shumë persona të tjerë, shumë të tjerë, thash në vijim ne do kemi plot rast. Fjalia e fundit e do ta mbyll këtu me Dubai. Thash besoj javës tjetër do kemi material më të plot. Është që sasia e parave që kanë investuar aty organizatat kriminale shqiptare apo trafikantët shqiptar, të cilët kryejnë aktivitet tashmë të provuar në tre kontinente, është e frikshme. Është e frikshme. Flitet për qindra milion dolar. Ajo që pash atjet, pak të ndaj se unë munda të mbledh informacion, pash investime shumë serioze. Pra, nuk ishin vetëm biznese të thjeshta, shërbime të thjeshta, por kishin investuar në biznese të qëndrushme, sidomos në ndërtim, në imobilare, dhe pastaj në shitje të produkteve tjera. Një prologaritje të thjesht që bëm aty dhe në bazë duke patur parasysh kush ndodhet aty, pa frik dhe besoj që unë jam në shumë tolerant dhe përshkoj në minimum të asaj që unë pash aty, aty grupet e krimin organizuar shqiptar, kërësisht të që mërën në trafiqet e kokainës, kanë investuar diku të rreth $1 miliard, e kanë investuar $1 miliard në Dubai. Dhe një nga pyetjet që bënin është çfarë do bëhet me Shqipëri, në Shqipëri me amnistinë fiskale, se ne s'duam që këto para të ngelen këtu. Duan të sjellin në Shqipëri? Po sigurisht, i kanë pasjell, një pjesë i kanë sjell, një pjesë e kanë çar sistemin, një pjesë i kanë investuar, me që është dhe fushata për para, me ato para që kanë ata, ata nuk blejnë thjesht. Po janë të kualifikuar automatikisht, me që është 2 milion euro. Ata nuk blejnë, po sigurisht me 2 milion euro që thotë kryeministri ata janë, dhe ajo shifra që ka vënë kryeministri, prej 7%, që të cilësh para sot nga Belgjika dhe nga Anglia, do t'ish shumë i kënaqur nëse transportusi, ose ai që merë për sipër që të të bëjë lëvizje parave, të merë 10%. Qeveria po ofron 7%. Po kështu për shumë Dubai, më lirë sa ta. Momentin që do t'i nxjerrësh shto para nga kufiri, mund t'i nxjerrësh kesh? Në Dubai, po them vetëm një element që u përpoqa ta vëre, dhe gjithë ata që takovat. Në Dubai, thash, kishte edhe shqiptar, inxhinier, profesor, që nuk vinin nga... Por njerëz që punonin, se ishte i vend që kishte pagesa shumë të mira, dhe kishin ndërtuar jetën aty. Pra, ishin të dyja mundësit, ishin të dyja, pra, fusha, të treja biletë, se ishin dhe këta që shkonin për turizm atje. Dhe, më bëri përshtypje i gjë, pash që nëse punonin me karta, apo me kesh, me kesh. Çdo gjë me kesh? Punoni me kesh. Pra, fakti që punoj me kesh, do thot që aty zdonë dhe dinte njëri fare, se nga i kesh gjetur këtë para, si i ke marë,
investo këtu. Pjesa më e madhe për ripasi parat e sigurta i depozitonë për banka, qëndro, po i bajnë cash. Qëndro korrekt aty, nuk aty ka 1000 forma apo ti, po pjesa më e madhe nuk jo pjesa më e madhe. Por zakonisht krimi organizuar nuk mban para në bank. Edhe biznesi i madh nuk mban para në bank, investo. Dhe po themi atë fuqi që kanë ata atje, blen jo zgjedhje lokale që kemi ne këtu, sepse gjëja që un sot mund të krahasoj me Kolumbin, me Panama City, pra me Bogotan, apo Medellinin, apo me Dubai, me Tiranë, dikush janë, kulla dhe ndërtimet, e njëta gjë. Betoniere më bëri për shtypje, atje kishte makina super luksoze dhe betoniere luksoze. Thash, janë 25% e vinçave të gjithë botës janë atje. Pra, industria ndërtimit ishte atje, jemi identik. Ne në këto 30 vjet kemi krijuar sheikët tanë, në thonjza, ata që ne i quajmë oligark, po që s'kan parate veta, kanë dhe parate politikanëve brënda, dhe të korruptuarve të administratës, dhe tani po krijojmë kullat e Dubajt. Gjimba, kullat mes asaj janë e njëta gjë. Pra, ne të sot ndodhemi para këti fakti. Dhe Shqipëria sot, kupolën drejtuese të krimit organizuar, nuk e kamë në Shqipëri. Kush ka ngelur në Shqipëri, do të thënë, thjesht ka ngelur në Shqipëri. Të gjithë ata që janë në nivele që thash që ne i njohim, që ne i kemi në kërkim, që ne i kemi në tim, që ne i kemi hetuar dikur, që ne si njohim fare, dhe unë mendoj që edhe mund të mos i njohim kur, janë atje. Sigurisht që kanë investuar Shqipëri, po kanë investuar. A kanë lidhje këtu? Shumë fuqishme. Shumë fuqishme i kanë lidhjet. Por kanë vendosur. Po tani për sa kohë, për ta mbyllur këtë çështje në Dubaj se na duhet të kalojmë edhe në hapësirë publicitare. Për sa kohë Shqipëria si përgjithsisht vendet e tjera që nuk kanë marrëveshje ekstradimi me Dubajin të paktën, çfarë ndodh me këta personazhe? Çfarë ndodh? Asgjë. Asgjë. Kanë siguruar vigjimsinë e jetës edhe po jetonin, pra kishte prej tyre që ajo klima nuk u pëlqente shumë, zati shumë nxehtë. Edhe tha, ne jetojmë në një burg të hapur. O do shkosh në plazh, o do shkosh në qendër tregtare që do rrihen kondicioneri, se këto ishin mundësitë. O do shkosh në banesë, se s'ke ku shkon. Atje nuk lejohen kazinot. Për shembull, këto pjesë të argëtimit të këtij niveli nuk lën njerëz. Ata sheikët apo emiri që drejton Dubai është përpjekur që të mbajë ca rregulla të moralit fetar atje. Dhe nuk i ka lejuar, mbase më vonë mund të lejohen, por deri tani ato nuk ishin lejuar. Dhe aty nuk ndodh, po them edhe një herë këtu kum ngul. Nuk janë vetëm shqiptarët. Shqiptarët kanë shkuar mbasi aty u bë parajs. Atje mund gjeje, po them katalogun që ka sot për krimin organizuar, personazhe që vetëm mund të kesh dëgjuar për ta, i ke aty. Dhe për sa kohë Dubai dhe Emiratet do të funksionojnë në këtë formë, kjo është mënyra që ata kanë gjetur për ta bërë atë vend atraksion botëror. Ne kemi shanse zero. Zero për t'i goditur atje. Ne së paku duhet t'jemi të kujdeshëm, duhet t'i identifikojmë kush janë, duhet të gjejmë lidhjet e tyre këtu, duhet t'i penalizojmë për ata që ato bëjnë këtu dhe ne duhet të bashkëpunojmë fort me vendet partnere ku ata operojnë, se mos në vendet bashkimit evropian, se Amerika Latine është shumë larë dhe Shqipëria me zgjova unë komisionin e parlamentit s'ka lek për spakun dhe për prokurorin këtu, jam më të shkoj të bëj hetime në kontinente të tjera. Pra, parë në këtë prizëm, thash, perspektiva ishte jo optimiste dhe fundit, informacioni që ishte atje, ishte i nivelit, ishte pinte, ajo, pyetja i bën fillim, i nivelit si për orë, aty mund të me vesh, jo vetëm për ngjarjet që ndodhin në Shqipëri, por dhe për tendencën e ngjarjeve që do të ndodhin në Shqipëri, sepse nga atje, luheshin fjet, dhe pastaj ne këtu mbledhim vetëm kufomat. Tani kjo përsa i takon çështjes së Dubajit, do ndalim me pak të ngjarje e para pak ditëve, ku mbeti i vrar një 39 vjeçar në lagjën Kodra e Diellit në kryeqytet, por fillimisht shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak. Kthehemi në studion e ABC Live në këtë pjesë të tretë dhe të fundit me gazetarin Artan Hoxha. Tani ndalemi pak tek ngjarja e dy ditëve më parë tek rezidenca e Kodrës së Diellit. Lagje shumë e njohur në kryeqytet, një pjesë kompleks banimi që supozohet ka roje private, është shumë e sigurt për të gjithë banorët aty. Kemi të bëjmë me një atentat, breshëri Kalashnikovi ndaj 39 vjeçarit i njohur me tre identitete: Briken Sanaj, Skerdilajt Sanaj dhe Anton Gjini, me cilin ishte regjistruar edhe në këtë rezidencë. Ndërkohë, pista kryesore ku po jeton policia referuar hetimeve të deritanishme është për shkak të një pjesëmarrje në një plagosje të ndodhur në Lezhë në 2012-ën të vëllait të viktimës. Pak pas ngjarjes, siç ndodh përgjithsisht në skemat ku kemi të bëjmë atentate, gjendet një makinë djegur në Kashar.
çfarë bën për shtypjen e gjithë historisë e nisur nga ai. E kam ndjekur këtë ngjarje sepse më shumë interes për jo thjesht për pasojat që ka ajo. Un kam banuar për 2 vjet e gjysmë në atë zonë. Mos gabojmë kanë çu diku nga shkurti i vitit 2020, po për çështje sigurie më kanë çuar, sepse pataj problem në atë kohë pati një kërcënim serios nga një grup kriminal, u kap një përgjim nga burgu, ku një dënuar me burgim përjetshëm, por asiste dikë jashtë burgut për të kryer një atentat. Por asiste që të merrte armën, të merrte dhe motorin, dhe një nga objektivat e tij personi kam qenë në atë kohë. Dhe për arsye sigurie u vendos që unë të isha në një zonë të mbrojtur dhe ajo presupozohet që është zona ose presupozohej që ishte zona më e sigurt në kryeqytet. Pra kodra e diellit, resorti brenda presupozohej deri te kjo ngjarje të ishte zona më e sigurt në kryeqytet. Për këtë shkak te kodra e diellit jetojnë politikanë më të rëndësishëm të vendit, jetojnë personazhe shumë të rëndësishëm të biznesit, të medias, të showbizit, drejtues të mediave kryesore, po ashtu aty jetojnë dhe personazhe shumë të njohur të botës krimit. Sepse ata kanë para që t'i blenë ato. Thashë, unë kam jetuar në një apartament me qira, aty, dhe duke jetuar aty kam parë se çfarë ndodhet. Në fakt, mua më çon për siguria atje, po aty gjeta njerëz që kisha kërkuar me vite të tëra, gjeta bashkë. Dhe aty mund të kuptoje bolla ato dy kafet që janë atje brenda, që si mund t'i gjeje bashkë politikanët, biznesmenët, personazhet e botës krimit dhe drejtuesit e medias, ishin bashkë, njëjtin komunitet. Sigurisht është një nga zona më të mira, edhe për shkak të cilësisë që ka, për shkak të hapësirës që të ofron, për shkak të shërbimeve që të ofron, për shkak madje edhe të ajrit që të ofron. Temperatura ndryshon me 2 gradë te kodra, nëse zbret te komuna e Parisit. 2 gradë çdo ditë, është gjithmonë 2 gradë më freskët. Iku kjo, e dyta, aty paguhej nga të gjithë banorët edhe për sigurinë. Është monitoruar me kamera gjithandej, non-stop 24 orë. Në çdo 50 metra ke i roje, pra je i monitoruar nga policia private. Roje private, po. Dhe unë jam përpjekur të kuptoj në atë kohë dhe të gjeja në atë kohë, ma dje dhe këto konflikt në bajmën të grupe kriminalin në Tiranë, kishin familjarët aty dhe s'ndodhte asgjë. Pra, s'kishtë dalë ende Dubai, ishin aty. Dhe te kodra e diellit, më shumë se çdo gjë, paguaj shërbimi, pra cilësia e shërbimit dhe siguria që ishte maksimale. Ti aty gje politikan të rëndësishëm të opozitës edhe të pozitës. Kthehemi te ngjarja. Ditën që a ndodhur ngjarja, un kam qenë po me një personazh që jeton po te kodra e diellit. Un isha në Dubai, nuk ishte këtu. Dhe po bisedonim për një çadër tjetër, për një ngjarje tjetër që kishte ndodhur po aty te kodra e diellit, por ka ndodhur në pjesën e jashtme të kodrës 1, sepse tashmë ajo është zgjeruar, është pjesa e parë, kodra e vjetër quhet, njëshi, është dyshi dhe është bërë një shtesë. Ajo ngjarje ka ndodhur te shtesa. Pra ku pati një plagosi gjatë javës kaluar për motive. Vetëm 2 ditë më parë se të ndodhte. Për motive banale. Pra ajo është tek pjesa që është duke u bërë punime dhe nuk është se aty janë të gjitha kushtet dhe standardet siç është tek njëshi, pra për të ofruar këtë siguri maksimale. Atëre, ngjarja ka ndodhur vetëm, mos gaboj, 20 metro, 25 metro nga banesa e kryetarit të bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj. Vetëm 50 ose 60 metro nga banesa e ish presidentit, tashmë kryetarit të Partisë Lirisë, Ilir Meta. Aty banojnë, mos gaboj, ka ministra, ka deputet të tjerë, nuk e disa drejtues medias dhe moderatorë në këtë mëdhenjë, gazetarë më të njohur që janë aty. Pra ngjarja ka ndodhur në një zonë që përveç rojeve privat, përveç policisë që gjithmonë me mbikëqyrje, që e gjen policinë bashkiake makinën të trau gjithkohës, se synë do të kushdo aty, se së në roje të ishtë aty, aty ke edhe gardën e Republikës, sepse ruhet edhe Zoti Meta, dhe ka me liqë, duke më zgaboj edhe 4 vjetë, dhe kryetari bashkisë, për, nuk pa the ministrat, se s'do t'i përmend me emra tani, sepse është unë kam jetuar atje, dhe aty e kam mësuar këtë gjithë, se nuk e dije. Pra, kjo ngjarje ka rrëzuar mitin që ka patur deri tani kodra e diellit të pa prekshmërisë. Ishte pa prekshme. Aty kishte personazhe si këta që gjenë në Dubai, por që nuk ndodhte asgjë, dhe prandaj jetonin, dhe prandaj aty ishte kaq shtrenjtë. Iku kjo. Tjetra, kam parë informacione që kanë dalë, por kjo ka ardhur dhe për shkak të faktit që media ka patur shumë të vështirë penetroi aty dhe të marrë informacion dhe ka patur shumë informacion, ka patur shumë mospërputhje. Çfarë ka ndodhur? Personi i cili është vrarë quhet Skedi Lajt Sana.
Kështu është në dokumenta? Po, Skerdi Lajt, Sana, Skerdi. Emri tjetër që më tha aty, Anton Gjini, në fakt, Anton Gjini është emri me cilën është regjistruar Martin Gjini. Martin Gjini është personi nga Lezhë, madje është me origjinë nga Fusharzi, i cili ka banesën ku po shkonte viktima dhe kanë qenë të dy bashkë. Nuk janë as vlezër, as kushin, janë shok. Pra, emrin Anton Gjini e ka Martin Gjini. Martin Gjini jeton te Kodra e Diellit, Martin Gjini e ka shtëpinë te Kodra e Diellit dhe pra, Skerdi... Indieri jeton te shtëpia e Martin Gjini. Jeton te kur vinte, ai jeton në Itali, familja kanë Itali, ka dy fëmijë të vegjël atje, gruan dhe dy fëmijë kanë Itali, por sa herë vinte në Shqipëri, qëndronte, nëse nuk qëndronte në Lezhë te prindrit, qëndronte në Tiranë dhe qëndronte te shtëpia e Martinit. Nuk është as shtëpia e vet as e ka marrë me qira ndonjëherë. Ka hyrë në Shqipëri në datën 16 tetor. Ka ardhur nga Italia. Në datën 30, pra ditën e diel, do bëj dasma dhe ajo është bërë ditën, mase për të shmangur këto problemet, e Martinit, pra e miku ti. Në Shëngjin. Dasma është bërë në, më zgaboj, në Shëngjin, duke të kompleksi Rafaelo. Dhe Martini, Martin Gjini, bashkë me nusën, me të cilën sa po shmartuar, ka udhëtuar nga Lezhë, ka ardhur në shtëpinë e vetë në Tiranë. Me një automjet, ka hyrë nga krau, nga hyrja e sipërme e Kodrës Diellit 1, e kompleksit 1, pra ka hyrë nga rruga që çonte dyshi, ajo është rrugë që të lejon edhe mundësi sepse hyn më një herë në unazën e madhe dhe ti mund të largohesh në dy drejtimet, qoftë në drejtimin për Durrës, qoftë në drejtimin për Elbasan. Dhe vrasit e kanë studiuar këtë gjë, dhe prandaj kanë qenë aty, ka studiuar mirë. Ai ka hyrë nga sipër, ka hyrë 5 minuta para, dhe është futur në parking, e ka futur në parking makinën dhe nga aty ka nxjerr bashortën tek shkallët, do t'i kërkoj regjisa të fotot, si mund t'i shpjegoj më mirë me foto, i kam bërë dje. Ky është momenti ku edhe po, ndërkohë nëse mund ta ndaloj, po, nëse mund ta ndaloj. Atëherë, ky është tek kjo foto ndaloj. Tek nishi, po e shikoni, tek ai ulliri, aty është një blok, një mur betoni, ka qenë i vendosur Qici, autori. Tek rrethi, pra në dalje, në jo brenda garazh, siç e thon, po aty ka qenë i vendosur Skerdi Lajt Sana, 39 vjeçari. Ai ka ardhur 5 minuta mbrapa, ka ardhur në këmbë. Jo, ka ardhur me një makinë tjetër dhe ka ardhur nga hyrja e parë e Kodrës Diellit. Ka ardhur me një Audi. Dhe ka ardhur me djalin, me kushëririn e Martin Gjinit. Pra ka ardhur nga krau tjetër dhe nuk e ka ditur njeri që ai do të vinte atë ditë në Tiranë. Dhe kjo është as familja vet nuk e ka ditur. As familja vet nuk e ka ditë. Kanë menduar me që është bërë dasma, të mëronte dasma dhe të qëndronte në Lezhë dhe prindit. Në fakt ai ka udhëtuar për Tiranë. Dhe ai ka ardhur dhe nëse autorët do të gjeni një vend jashtë Kodrës Diellit, më të mirë për ta goditur është pikërisht maloria sa del nga tuneli te komuna e Parisit shkon deri te Kodra. Është një rrugë, shpejtësia ulet, është me kthesa, i shpëton kamerave kur të duash, mund të largohesh. Nuk kanë zgjedhur të rrugë autorët. E para, e dyta. Pra, në momentin që ka ardhur Audi aty, ja shikoni ky është garazhi, ka ardhur nga sipër makina, sepse aty janë vetëm me një sens drejtimi rrugët e Kodrës Diellit. Makina e parë me Martinin dhe bashortën e tij është futur në garazh dhe parkonte. Makina e dytë ka ardhur aty, ka patur valixhet, ka patur rrobat e dasmës. Dhe ka ndaluar aty sepse aty janë shkallët e apartamentit dhe do futeshin valixhet në shtëpi, prandaj kanë qëndruar aty dhe një nga rrojet private është afruar aty për t'i ndihmuar për të futur valixhet lart të shkallët, sepse aty nuk ka ashensor. Dhe në momentin që ka dalë nga makina Skerdi Lajt Sana, shoku i vet apo kushëriri i Martin Gjini ka qenë në kraun tjetër. Bëhet, po nuk kanë, miku i vet ka qenë. Ai ka qenë në pjesën e përparme. Autori ka patur se kjo zonë është shumë e ndërçuar natën. Thash ajo që duket në sfond atje, në sfond, matanat i ulliris është shtëpia e Riovelis. Ato katet atje, ajo godina përballë, kati 3 i 4 edhe është bërë një shtesë tani, 5-a është shtëpia. Më parë mos gaboj, kati 4 ka qenë banesa e aktorit Gaspaja, por nuk e kanë parë më të banojë aty dhe di që ato i kanë kryetari bashkisë, pra shikoni sa afër është me shtëpinë e kryetarit bashkisë. Pra, aty ke roje polici private, polici bashkie, polici shteti, gardë republike. Gjitha rojet që ekzistojnë të vend, janë aty. Tani, në momentin që këta po nxirrin valixhet nga Audi, aty kanë kaluar dy fëmijë, kanë patur një picë, si duket e kanë sjell. Qici ka qenë i ftohtë, nuk ka qelluar. Ka pritur të largohen fëmijët, ka pritur të largohet
njeriu që ishte në timon, kjo ka qenë pasagjer Skelet Arsana, dhe ka pritur dhe rojen private të largohet diku tek 1 metër. Dhe ka gjuajtur, nëse mund ta japim një herë atë pamjen, ato foton që kishte tabelën 1 dhe 2, e ka gjuajtur në një distancë jo më larg se 5-6 metra, kjo është, jo më pak se 5-6 metra, ka gjuajtur 2 herë nga 3 shtëna, gjithsej 6 predha. Ka gjuajtur 2 herë dhe shtënat janë në kokë, janë shumë të sakta. Kjo është një distancë shumë e afërt. Dhe shikoni pozicionin, është i vetmi pozicion që nuk e kapin kamerat e sigurisë. Kamerat e sigurisë kanë kapur vetëm flakën e tytës së automatikut, asgjë tjetër. Është i vetmi moment, pra ai nuk ka çarë as gardhin, nuk ka hyrë fare, nuk ka autorët nuk kanë hyrë në kodrën e diellit. Nuk është gjetur asnjë shenjë tyre as më përpara, jo, ju atë ditë. Nuk i kanë ndjekur makinat nga mrapa. Po pas kësaj lulishte, është një gardh tjetër jo, nuk ka lulishte, është livad. Nuk është lulishte, është livad, është tok privat, e ka dikush tjetër, është një mullar bari aty në fund, thash është një gjë që u lëvizja çdo natë. Në atë e njoft me pëllëmb. Nuk është thënë nga ndika, ka thënë media deri tani. Ka hyrë, ja ku është pozicioni, shikoni pallatin në fund, nga distanca e murit rrethues, ky është muri rrethues i kodrës diellit. Nuk ka kputur asnjë telaj atje. Nga aty deri poshtë është livadh, është tokë, mase mund ndërtohet më vonë, por deri tani nuk është ndërtuar. Ja ku është, shikoni. Nga këtu ka hyrë dhe nuk duket në pamje. Ai ose ka hyrë me zvarritje aty, me zvarritje, ose ka hyrë i përkullur, por nuk dukej nga pamrat, në asnjë lloj kamere sigurie, është pozicionuar tek ulliri dhe atje nuk e kanë kapur kamerat e sigurisë, ka qelluar 2 herë nga 3 shtëna, i ka marrë jetën Skedilajdit, i ka marrë jetën Skedilajdit, nuk ka dëmtuar askënd tjetër. Në vendin e ngjarjes ishin predhat në bordur, 3 predha poshtë, si duket ai ka qelluar edhe poshtë kur ka rënë Skedilajdi. Fuqia e armës e predhave ka qenë fort sepse e ka flakur më shumë se 1 metër gjysmë viktimën, dhe predhat kishin bërë ja, shiko ku është bordura atje, kanë bërë rikoshet 3 predha tek bordura e gurit dhe kishin thyer edhe pllakat e mermerit. Tani jemi duke folur për vrasjes profesionist me pagesë dhe kemi të bëjmë me një atentat që dikush e ka nxjerrë në prit viktimën. Çfarë dua të them tjetër? Te kjo histori. Viktima s'ka pas garazh fare aty, viktima thash e kishte shok dhe vinte rinde aty. Po, e sqarton të pikë. Ai ka qelluar, e ka qelluar aty dhe ka patur informacion 100% të saktë. Thash familja vet nuk e ka ditë se ai atë ditë do vinte në Tiranë. Dhe ai mund ta godiste në shumë vende të tjera pa hyrë te kodra. Ai e ka pritur aty dhe ka qenë aq i ftohtë si qitës. Aq i ftohtë, sa ai nuk ka bërë asnjë gabim. Është përpjekur të mos shkaktoj asnjë viktim tjetër. As rojen private, as ata dy fëmijë që kanë kaluar me pica aty, as shokun e ngushtit. Ndërkohë Martini nuk ka dëgjuar gjë, sepse makina që ka qenë Martini ka qenë me xhamat mbyllur, me vakum dhe nuk janë dëgjuar krismat. Martini ka parë vetëm lëvizjet e njerëzve, ka dalë nga makina. Martin Gjini e ka marrë Skerdi Lajcanën, e ka hipur në bagajin e Audit, në timonin e Audit ka qenë kushëriri Martinit, dhe janë futur për të dalë me urgjens nga kodra e djelit, pra për të dalë me urgjens, në sensin e kundërt, dhe me qënë se rrugët aty janë me një sens, në kohën që i ka shkuar të trau, janë dy trarë të një pasnishëm, për balë ka patur një makinë, dhe aji nuk ka pasu mundësi të kaloi aty, dhe pra nda ishë futur nga kraut tjetër, ka thyër ato birilat, që ato birilat, i ka thyër njëra mas tjetër, jo këtu ato janë, këto që flasun janë të trau, dhe prandaj është dhënë lajmi që autorët kanë thyer trau, jo autorët s'kanë hyrë fare. Autori ka qelluar aty, ka ecur me vrap dhe duket në prat livadhin që tregova unë, dhe makina ka pritur poshtë pallatit. Nga aty ka hyrë tek kryqëzimi Selitës dhe makina është gjetur e djegur në qafkasharit. Sigurisht i kemi të bëjmë me vrasës shumë profesionist, shumë gjaftot që nuk ka bërë gabim. Konflikti që ka bërë vllai i Skedilajcanës në 2012, ka qenë për shkak se disa vlezër, cilët janë në origjinë nga fusharzi që jetonin në Lezhë, i kanë ngacmuar të fejuarën e tij. Ai ka vajtur dhe u ka kërkuar atyre që të mos e ngacmonin më në një lokal. Ata e kanë rrahur fillimisht dhe këy më mbrapa ka vajtur, ka marrë armën, disa ditë më mbrapa ka qelluar drejt tyre. Për fat mirë ishte bllokuar arma, se mund të kishin tre vrarë, ka qelluar ndaj tre vëllezërve, ka plagosur njërin prej tyre dhe më pas është larguar në Itali. Varrimi i Skerdit është bërë dje, sepse është pritur që të vijë motra e cila banon në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vllai i cili banon në Itali. Kjo është një nga pistat. Pista kryesore është për çështjen e vllait. Kjo është një nga pistat, por atentati ishte shumë i organizuar. Shumë i organizuar, dhe kjo dëshmon, dhe ishë një nga to atentatë një quaj me kosto të lartë, që është një atentat që nuk e bëndot kushdo. Edhe pse personat e dyshuar, thashe njëherë, janë personat të cilët për arqesin
ose mund kenë mundësi ta bëjnë këtë gjë. Dhe fundi që duhet thoja është ngjarja më bëri shumë përshtypje, lajmi i bushëm që u dha që në Shqipëri policia në operacion special arrestoi Spartak Durmishin, një 45 vjeçar, i cili kërkoi me urgjencë nga autoritetet greke, pasi në lagjen Paleo Faliro të Athinës kishte prodhuar një vajzë dhe kishte tentuar të prodhonte një vajzë tjetër. Ai kishte kaluar kufirin e Shqipërisë nga Kakavia, i ndihmuar nga dy mos gaboj nga dy shtetet shqiptare nga qyteti i Fierit. Dhe autoritetet greke po e kërkonin, ai ishte identifikuar në qytetin e Vlorës. Po pati një kërkesë të homologut grek, policia, media greke i bëri shumë jehon. Policia ka shkuar në banesën e tij, ai ka patur çelësat e banesës vitet familjes, ku zbanonte më askush, sepse nëna e tij banonte në Athinë bashkë me Spartak Durmishin, i vllai i tij banon në një banesë tjetër. Policia ka shkuar në katin e tretë ku ndodhej banesa e familjes tij, sepse ai aty kishte qenë, dhe policia ka tentuar të hyjë nga balkoni. Ai ka dëgjuar zhurmë dhe ka dalë nga dera dhe i ka ikur policisë. I ka ikur policisë dhe ka shkuar në lagjen ku banon vllai i vet dhe ka thirrur vllain e vet jashtë banese. Dhe i ka thënë që ka ardhur policia dhe kërkon të më arrestoj. Ka arritur të kontaktoj me një oficer të policisë, nuk e di nëse edhe besoj që nuk dua ta publikoj cili është statusi i oficerit që ka takuar, po një oficer i policisë Vlorës ka shkuar dhe ka takuar atë. Aksioni për të arrestuar është bërë diku rreth orës 10:30 të natës, po të 30 tetorit. Policia ka shkuar aty, operacion, me sa di unë, ka qenë drejtori i Vlorës, që e ka udhëhequr, nuk e kanë kapur dot, ai ka ikur policisë dhe policia gënjen që e ka arrestuar, nuk e ka arrestuar policia. Po si? Oficeri i policisë që e ka kontaktuar ka shkuar me makinë private. E ka kontaktuar Spartak Durmishin në prezencë të vllajit. Po kishte njohje Spartaku dhe i vllajit. E ka gjetur kontaktin, nuk e di kishte apo jo. Ka kontaktuar me të dhe i ka thënë: "Zotri, për çfarë më kërkoni?" Dhe ata i kanë thënë: "Kemi të kërkon policia greke, ne kërkojmë që ti të dorëzohesh, sepse nuk ka marrveshje ekstradimi me Greqinë." Dhe ti do t'i nështrohesh procesi se do ndalosh në Shqipëri dhe do të gjykohesh në Shqipëri sepse duhet ai 40 ditë që të vinë letrat nga Greqia për të vendosur gjykata shqiptare nëse duhet të ekstraduar apo jo. Në këto kushte, i është ofruar garanci që ti nuk do ekstradohesh dhe ai ka hipur në makinën civile të këtij oficeri të policisë dhe ka shkuar vetë në policinë e Vlorës. Pra policia e Vlorës nuk e ka arrestuar atë. Ai ka është dorëzuar vetë. Dhe në momentin që është dorëzuar, policia e Vlorës nuk ka ndjekur asnjë procedurë ligjore, siç ndiqet për çdo rast, po e ka hipur në furgon dhe e ka nisur me urgjencë drejt Kakavis dhe e ka dorëzuar në territor grek. Është një rast i pa precedent. Kjo ka ndodhur vetëm me ata të Al-Qaidës, që ne i kemi ekstraduar për llogari të Egjiptit në 98-99, dhe ka ndodhur me rastin e këtyre Turqisë që ne ka kërkuar Erdogani. Por me Greqinë s'ka ndodhur kur, që një shtetas shqiptar, i cili dorëzohet vullnetarisht në polici, pavarësisht pjesës dhe krimeve që i ka bërë, kjo është pjesë e vet, ai mbaj përgjegjësi penale për të, por ai të deportohet, ai në fakt nuk është ekstraduar, ai është deportuar, sepse nuk është nënshtruar asnjë procedurë ligjore që një gjykatë shqiptare të vendoste në çfarë kushtesh do ekstradoj dhe ai plotësonte kushtet për ekstradim ky person. Pra, ai nuk është nënshtruar fare kësaj procedure, ai është dorëzuar në polici, policia pa njoftuar familjar dhe askënd, e ka marrë, ka çuar në Kakavi dhe është dorëzuar autoriteteve greke. Nuk e di cilat janë rrethanat që i kanë detyruar autoritetet tona, por sot autoritetet tona nuk duhet të gënjejnë siç kanë gënjur që kanë arrestuar. Ai është dorëzuar, po kanë sot detyrimin që të njoftojnë familjen e tij dhe opinionin publik se çfarë procedure kanë ndjekur për të dorëzuar një shtetas shqiptar në territorin grek, i cili është vetë dorëzuar në policinë shqiptare. Hartan Laçar, shumë faleminderit që ishe me mua në studio, kam përshtypjen që edhe në ditën e vijim do të jemi bashkë për të vijuar argumentat lidhje me këtë çështje. Dashurmish, ne ndërkohë përfundojmë ABC Live për ditën e sotme, për çfarë diskutuam përgjatë këtij 3 orësh dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ja të keshini të afishuar edhe në ekran ku mjafton një klik dhe mund të përditësoheni me të rejat më të fundit. Unë ju përshëndes, si lësërisht takim ditën e nesërme në orën 11 deri atëherë një ditë sa më të mbarë.